Dhe kur s'më dhanë emra, thash, hajt të provoj t'ja jap unë në emër. Ju thash Andin Hoti. Andin Ukshin Hoti. Duke pas parasysh prej familjes që vjen, Ukshin Hoti është unik. Për nga filozofia politike, ne nuk kemi një mendje tjetër të ngjajshme, jo vetëm në Kosovë, po në mbarë kombin shqiptar që nga Lufta e Dytë Botërore këtej. Andaj, Andin Ukshin Hoti ishte një propozim i yni, që së paku të fillojmë të diskutojmë. Nuk u pranua. Dhe jo vetëm që nuk u pranua, por nuk u pranua as kemi takime më tej që të flasim për emra të tjerë. Mirë, ose nuk bën Andin Hoti, ma thuaj një emër tjetër. Nuk mu tha asnjëherë. U kërkua vetëm të nënshkruajën çek blanko aty. Marrëveshje pa emra, po me zotim absolut. Më vjen keq, po s'është e mundur. Me gjithë vullnetin tim që të ecim përpara, po kjo nuk është rrugë e mundshme. Ndërkaq,